22 vjeqari më iniciale bëdë nga fshati në gotini në gostivarit dhe djali i ti 17 vjeqar në zënës në gjimnazin e fshatit. Kanë surmuar fizikisht të drejtorin e gjimnazit KR 23 vjeqar nga fshati të me që rasti kanë shkaktuar lëndime në kok. Si që kumtoj Ministre e Pumve të Brëndshme, në është paracitur dje në orën 13.50 minuta në repartin e policisë Galate, nga anë e BR 25 vjeqar nga fshati në gotin, ndërsa në ka ndodhur në orin e gjimnazit. Drejtori është lënduar në kohë kurse policia pas paraqitjes ka marrë në pyetje dhunuesit, ndërsa brenda disa ditëve pritet që të dalë edhe me një vendim si dhe me informacione më të detajuara lidhur me këtë rast, njofton Ministria e Punëve të Brendshme.